Përshëndetje. Inskenimi i një skene krimi mbrëm para kryeministrisë nga polico patronazhistët e Taulant Ballës është shenja e degenerimit final të pushtetit të Edi Ramës. Gjezdisja për disa orë në shkallët e selisë të qeverisë ishte një akt neverie që buron nga urrëtia e tyre dhe shefave të tyre për fjalën e lirë, demonstrimin qytetar dhe të drejtat e opozitës. Partia Demokratike u bën thirrje Edi Ramës dhe Taulant Ballës t'u japin fund provokimeve ndaj opozitës, të lirojnë protestuesit, të respektojnë të drejtat e tubimit qytetar. Policëve që angazhohen në tejkalim të kompetencave dhe me zell partiak në dhunimin dhe arrestimin e protestuesve tanë, u themi sot fare qartë se i njohim shumë mirë, u adim fytyrat dhe bëmat dhe do të përgjigjen një më një dhe pakaluar gjatë. Të dashur qytetar, opozita e dëgjoj dje fjallën tuaj në bulevard dhe po kështu e dëgjoj edhe qeveria. Angazhimi i policëve civil për të intimiduar, goditur dhe arrestuar protestuesit e opozitës, është shenja se pushteti ka frik nga ju dhe ka frik nga opozita. Duhet të ketë frik në fakt, sepse ditët i ka të numëruara. Partia Demokratike siguron të gjithë protestuesit se ne do t'u dalim zot. Tubimi i djeshëm i qindra mira shqiptarve është siguresa e garancisë se në këtë vënd është sovrani që ushtron pushtetin dhe ata qeveritarë në kryeministri dhe ata policë me uniform janë vetëm qiragjin në shtetin e shqiptarve. Taulant Balla, Muhammed Rumbullaku e të tjerë duhet që të bëjnë kujdes. Tu thonë zëlltarve partiak në polici se nuk i mbron asgjë para të drejtës dhe para ligjit. Nuk mund të fshihen dhe nuk mund të marrin garanci pa prekshmërie nga ata që as vetë nuk i kanë këto garanci. Kush prek demokratët, e themi sërish, do të përgjigjet një më një. Çdo procedim, ndalim apo abuzim me protestuesit e djeshëm do të marrë përgjigje ligjore dhe qytetare. Çdo polici abuziv do t'ia çojmë ligjin tek dera e tij. Çdo shkelci do t'i kujtojmë se interesat e qytetarëve, e drejta e fjalës dhe e protestës nuk mund të negociohen me patronazhistët e pushtetit. Bëni kujdes sepse kujdestaria e pushtetit nuk e ndal dot shpagimin e ligjit. Dhe kur kjo të ndodh, as Edi dhe as Taulanti nuk do t'jenë dot aty për t'ju mbrojtur. Në fund edhe një herë, mirënjohje pa fund për gjithë shqiptarët që dhanë dje një mesazh force dhe shpresë shumë të madhe. Të gjithë protestuesve që u cënuan në krye të detyrës qytetare, në zemër të protestës, u themi se Partia Demokratike dhe opozita janë me ta në çdo hap ligjor dhe njerëzor. Shqipërisë, shqiptarëve dhe demokratëve, ne u dalim zot. Ju faleminderit.